kush e shpiku dhe ja arsyet përse ndryshon ora. Që prej vitit 1981, ndryshimi orës të dielën e fundit të muajit tetor dhe mars është një ritual i përvitshëm për Europën. Qëllimi kryesor është sigurimi i orëve shtesë me dritë për mbrëmjet e verës dhe mëngjeset e dimrit. Por kritikët thonë se ndryshimi i orës sjell rritje të aksidenteve rrugore dhe probleme me gjumin, të cilat duhet të merren parasysh. Në fakt, ndryshimi i orës nuk është një risi kaq e vonë. Ideja i përket politikanit dhe filozofit të njohur amerikan Benjamin Franklin, që veç të tjerash ishte edhe një fizikant i rëndësishëm e shpikës i rufepricit. Në shekullin e 18, Franklin ishte ambasador i SBA në Paris. Në 1784, shkruajti një artikull me titull "Një projekt ekonomik për kufizimin e kostos së ndriçimit" dhe e dërgoi gazetës Journal de Paris. Sipas Franklin, parisienët mund të kufizonin përdorimin e qërinjve dhe të kishin një kursim relativ nëse ngriheshin më herët nga shtrati dhe fillonin ditën duke përfituar nga mëngjesi. Mirë po kaluan thuajse 120 vjet që ideja e tij të pranohet dhe të formulohet termi orverone. Ishte një anglez, konstruktori William Willett, që në vitin 1902 qarkulloi një broshurë të titulluar "Drita e humbur e ditës", ku u bënte thirrje autoriteteve që t'i zgjojnë qytetarët më herët duke zhvirdosur akrepat e sahateve nëpër qytete. Kjo shkatron sëmundjet e prostatës. Burra, lexoni. Mëso më shumë. Ishte Gjermania, e cila gjatë luftës së parë botërore, më 30 prill 1916, vendosi të zbatojë orën verore, duke fituar 60 minuta për arsye ekonomike. Argumenti ishte se kufizohet përdorimi i qymyrit dhe kështu shtohen rezervat për industrinë e luftës, siç deklaronte në atë kohë Ministria e Luftës. Për të njëjtat arsye, pak javë më vonë, të njëjtin vendim mori edhe Anglia. Ndërkaq, asnjëri shtet dhe as tjetri nuk e mbajtën orën verore pas përfundimit të luftës më 1918, megjithse i rikthyen kësaj mase 20 e ca vjet më vonë. Në shekullin e 19 dhe në dekadat e para të shekullit të 20, ndryshimi i orës nuk ishte një çështje e lehtë. Akrepat e orëve nuk lëviznin mbrapsht, po të tentoje, thyej mekanizmi dhe duhet ta shtyje 11 orë për ta çuar te ora verore. Kjo ndodh edhe sot me sahatet e vjetra në mjaft kisha, bashki dhe godina shtetërore të shekullit 18 e më herët në vendet e Europës qendrore. Në mars të vitit 2019, ligjvënësit në Parlamentin Evropian votuan me shumicë votash në favor të heqjes së ndryshimit të orës, duke filluar nga viti 2021. Shumica e vendeve kanë thënë se janë në favor të këtij ndryshimi. Për shkak të pandemisë, ndryshimi i orës nuk është një nga prioritetet e vitit 2021, megjithatë, është e mundur që ora të mos ndryshojë më.